Gjua Shqipe është gjua më e mirë në botë për gjithë ata që i thonë dhe ndihën shqiptar. Dhe është një gjuhë që për fatë të mirë studiohet edhe nga vetë shqiptarët. Unë jo shumë të ri dhe të reja të cilët studiojnë gjuhën dhe letërsinë shqipe, me që është një gjuhë në cilën ka se çfarë të hulumtohet dhe ka se çfarë të mësohet më shumë sesa thjesht kjo që ne flasim. Por gjuha shqipe nuk është interesante për të studiuar vetëm nga ne që i takojmë kësaj gjuhe, por edhe nga njerëz të tjerë që vijnë prej vendeve të ndryshme të botës. Seminari i gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare na ka mundësuar çdo vit që ne të takojmë studiues të gjuhës shqipe, të cilët vijnë nga vende të ndryshme të botës, e që për ne është kënaqësi që kurdo që ata të janë në Kosovë, të mësojmë pak më shumë për këtë eksperiencë të tyre, për këtë kontakt me gjuhën shqipe, për mendimet që ata kanë për gjuhën tonë dhe pse jo, për ditët që ata janë duke i kaluar këtu në kryeqytet. Sot kam nderin dhe kënaqësinë që me mua në studio për të folur për gjuhën shqipe, për atë se si e shohin dy studentë nga Bullgaria, të kem në studio Vladimir Georgiev. Okej, që është pra student nga Bulgaria dhe Svetoslav Stefanov. Okej, isha mirë me emra dhe bjemra. Atëherë, po filloj me Vladimirin. Vladimir, do të toja fillimisht më flisje për kontaktin e parë që ke pasë me gjuhën shqipe. Kur ke dëgju për herë të parë? Kur ke lexu diçka për herë të parë në gjuhën shqipe? Për herë të parë kam dëgju një këngë shqiptare në vitin 2009, kur pashë në televizion një konkurs për muzikë balkanike dhe fituese shqiptare ishte kënga Më Merr në Ëndër nga Kesi Tola. Dhe më pëlqeu shumë gjuha shqipe, por për shumë vjetë nuk kam pasur kontakte, nuk kam pasur raste me mësu, me folë shqipë, dhe që në universitet kam filluar me mësu gjuhën shqipe. Mirë, po Svetoslav, si u lidh me gjuhën shqipe? Unë filluva 6 vjetë më parë në Universitetin e Veliku Tërnuvës, atje, dhe më parë nuk e dija është gjë për gjuhën shqipe, për Shqipëri, por pastaj unë filluva të ndëgjoj këngë, lajme, dhe pastaj gjuhën shqipe mund të them që është një pasion dhe një hobi, dhe unë përdor gjuhën shqipe në partezën time. E kuptoj. Mirë, para se të filloni të njëshi, para se të dëgjoje Kesi Tolën këtë rast, para se Svetoslav të mëson të pak më shumë për gjuhën shqipe, kishi një mendim për këtë gjuhë, për këtë kulturë, para prakisht, apo ishte diçka e panjohur për juve? Për mu ishte diçka diçka e panjohur. Nuk dita shumë asë për Shqiprin, asë për gjuhën. Kom të gjuhë vetëm që është një shtetë shumë i varfër dhe shumë gjërë të keqe. Por në përgjithësi nuk kisha shumë kontakt dhe shumë mendim me për gjuhën dhe kulturën shqiptare. Po ju? Kur unë fillova me gjuhën shqipe, kontaktit e mija nuk ishin sa shumë. Dhe unë kam qenë njëherë në Shqipëri, edhe këtu njëherë. Nuk dhe sa shumë për Shqipëri, më parë, por pastaj unë pashe që kemi shumë gjëra të përbash këta. Dhe kur vizitova Shqipëri? 4 vitë më parë, unë mendoj. Cila ishte përshtypje e parë që t'la këtë vend? Shqipëria
më pëlqeu shumë. Kisha mundësi atje të mësoj gjuhën shqipe në një kurs gjuhësor në Tiranë. Edhe jam shumë i kënaqur. Po Vladimiri, ka dëgjuar për Shqipërinë si një vend i vogël, me një ekonomi të dobët, me varfëri, me gjitha këto, por e ka vizituar Vladimiri? Ka të njëjtin mendim njësoj si kur kishte dëgjuar për herë parë? Kam vizituar Shqipëri dy herë. Për herë të parë ishte për një qast shumë të shkurtër, për dy ore kam qenë me dy shok në Shkodër. Ishim në Tivar për pushim dhe pastaj vitin e kaluar kam jetuar për një muaj në Tiranë ku kam bërë kursin gjuhësor një mujor dhe përshtypja ime ka kryesisht nga qëndrimi imi në Tiranë, ishte shumë i pozitiv. Për shembu, më ka bërë një përshtype shumë e mirë se burrat dhe të rinjtë dhën në autobus vend të pamundurve, të moshuarve, pa menduar, e bëjnë automatisht, në një mënyrë automatike, Ata u lironin vendin më të vjetërve, këtë do të thuaj. Po, jo se mos se nuk ndodhet në vëndët të tjera, por në Shqipëri është si një respekti për femrat, për të moshuara, është si një gjë shumë natyrore. Po vendin, e vizitove në atë kohë sa jetove në Tiranë? Kam vizituar disa qytete, për shembu Korçën, Krujën, Lushnjën dhe Vlorën, dhe edhe Elbasanin. Për pak kohë kam qenë në çdo qytet. Në Korçë kam bërë një ekskurzion nga shkolla verore me kadrat didaktike nga universiteti, dhe kam vizituar edhe disa monumente speciale afër Korçës. Po në Kosovë, është hera e parë kjo që po vini? Po, jam për herë të parë në Kosovë. Po ju? Unë jam për herë të dytë, vitin e kaluar unë ishe këtu, për herë të parë. Dhe në këtu unë të kove shumë njërës që jam bërë për mua të një shumë të veçantë, dhe unë shpresoj që vitin e hershme mund të vi përsëri këtu. Dhe këtu është momenti të falenderoj për mundësi të jem këtu në Prishtinë. E kuptoj. Mirë, e thash në fillim të këti emisioni që shumë njerës të cilët nuk janë shqiptarë, kur flasim për gjuhën shqipe të paktën, ata të huaj që kemi pasur mundësi t'i takojmë, e cilësojnë si një gjuhë relativisht të vështirë. Nuk është edhe shumë e letë dhe jo shumë letë e kapshme për ta. Kishit të njëjtën eksperiencë edhe jo? Së mund të them, është unë në vitin e këlluar, unë të kohë shumë njërës që kemi komunikuar shumë në Shqipë dhe në Anglishtë, s'kemi probleme të komunikojmë. Po për ta mësu, ishte e vështirë? Në fillim për mua ishte shumë vështirë për të mësuar, por pastaj pashë që nuk është sa vështirë. Asës është e pa mundur. Po për ju, Vladimir? Në fillim ishte pak e vështirë, për shembull vështirësia më e madhe vjen nga leksiku,
që është në shumë të ndryshme nga gjuhët tjera evropiane, sepse sepse gjuha shqipe formon një familje të veçantë brenda gjuhave indo-evropiane, dhe por si gramatik nuk është aq e vështirë, është relativisht lehtë, por pak më pak mësojmë fjalat të reja dhe bëjmë përparim në studimet gjuhësore. E kuptoj. Mirë, po letërsi, keni lexuar diçka nga shkrimtarët tanë? Këndë pëlqeni më shumë? Po, për shembu unë kam lexuar disa vepra nga Nejim Frashëri dhe disa vepra nga Çejupi. Edhe për shembu unë përdor jetën e Frashërit në tezën time, sepse është një shembu për nga dishurim balkanik, është diçka shumë veçantë, shumë të veçantë për mua edhe për tezën time. E kuptoj. Po, Vladimiri, këndë ka lexuar nga shkrimtarët tanë? Unë nuk kam lexuar atë shumë, unë jam akoma në vitin e 3, do hy në vitin e 4, dhe jam në gjysmën e kursit se letërsi shqiptore, por kam lexuar për kanunin e Leku Dukagjini për abecedarit i Veçilqarqit. Na unë Veçilqarqit. Dhe, por do mësoj më shumë për Frashërin, për Kadaren dhe për shkrimtarët të tjera. Mirë, më intereson shumë të di, bashk moshatarët tuaj në Bullgarin, pre nga ju vini, si e kanë komentuar, si e kanë pritur vendimin tuaj që ju të studioni një gjuhë që është baja gje huaj për ju, me që ju e thatë që nuk është që kishit dëgju më parë për Shqiprinë, apo kishit ditur diçka më shumë për të? Për shembu, kur unë vizitova për herë të parë Shqipëri, edhe pastaj unë u ktheva në Bullgari, njerëzit kam bërë shumë pyetje për këtë, edhe unë tregoj vëzhdimisht për Shqipëri, për Kosovë, për jetën këtu, dhe është diçka shumë interesante. Po për ju, Vladimir? Vetëm gjyshe ime që është praktikisht përkthyese, ka qënë pak rezervuar se jam kur kam hyrë në universitet në fushën e balkanistikes, mendoj se nuk do të mund të mësoj aqë shumë gjuhë dhe se do të jetë një katastrofë, por në përgjithësi nuk kam dëgjuar aqë shumë komentore të rezervuar, përveç dhe përveç shoqës që akoma është pak e rezervuar për Shqipërinë, për Kosovën, me ndonë se mund të më ndodhe qka keqe, por në përgjithësi nuk kam dëgjuar fjalë të keqe për vendimin tim. Por që po besoj, edhe shumë që ajo të shumë shpejt do të ndryshoj mendimin për vendin tonë, për Shqiprin, për Kosovën, duke qenë se ju po vini shumë shpejt. Para që do të vizitojnë vendet, jam i sigurt se të gjithë njerëzit do të ndryshojnë mendimin. E kuptoj. Ju përveç gjuhës Shqipe, mereni edhe me gjuhë të tjera, i studioni, mundoheni, ti mësoni edhe ato? Po, unë meren me gjuhën greke dhe gjuhën engleze,
Unë përdor gjuhën greke dhe gjuhën shqipe. Gjenë gjajshmëri të këto dy gjuhë? Unë përdor njësa gjuhë për tezën time. Po, edhe është diçka të vështirë për mua, sepse gjuhët janë shumë dhe s'kam shumë kohë. E gjenë vetën duke ngatruar këto gjuhë? Po, unë bëjë dhe gëbime, është diçka natyre. Mirë, po ju, Vladimir? Unë përdor në punën time në një agenciu dhe timesh dhe edhe punoj si mësues online i gjuhëve të huaja. Qdo ditë gjuhët bulgare, angleze, daneze, gjermane dhe rumune. Por unë kam pasur gjithmonë një interes të fort për gjuhësi dhe gjuhët të huaja dhe përveç këtyre gjuha përdore edhe disa ma shumë, si për shëmbu gjuhën spanjole, gjuhën ruse dhe slovake dhe pak gjuhën shqipe. Kuptoj. E ke problem t'i flasur gjitha këto gjuhë, ta zëm në një brenda një ore me njerës të ndryshëm që ty të bjen të kesh punë me ta? Për këte, duhet me pas më shumë përvoj. Për shëmbu, në fillim mund të ishte vështirë me përdorë më shumë gjuhë në të njëjtë kohë, por me kohën, çdo gjuhë gjenë një vënd tjetër në kokë. E ka një vend të vete. Po, e ka një vend të vete. Dhe nuk ishtë e vështirë. Dhe unë kam të kuar edhe këtu në Prishtinë në seminar, edhe në konferenca tjera gjuhësore, shumë njerës që flasin në mbi 5 gjuhë, mbi 10, dhe nuk kam problem me këtë gjë. Mirë, Vladimiri po vjen për herë të parë në Kosovë, ndërsa Svetoslavi e ka herën e dytë. Më interesant të di, folëm pak për Shqiprinë, ndërsa i kushtuam edhe pak më shumë vëmendje, por për Kosovën, Vladimir, kishe dëgjuar më parë, është ajo që të është dhënë në Bulgari e ke gjetur këtu në Kosovë, apo është diçka tjetër? Isha shumë kureshtar për Kosovën, sepse është një vënd të ri. Për shëmbu, qysh nga kohën kërë isha vogël, kam të gjuar në lajme qëfar unë dodhë në Kosovë dhe pastaj për shpallën e independencës. Dhe kam të gjuar se është një vënd i varfër, por për shtypet e para e mija, ishte shumë të mira. Për shembu, si është një vënd shumë e bukur me gjelbarim, me një atmosferë të freskët, dhe njerëzit në seminar dhe këtu mendoj se në qytetë në përgjithësi janë shumë mikpritës. Por për shëmbu nuk më pëlqen trafiku në Prishtinë. Asku si pëlqen. Përveç Prishtinës, diku tjetër nuk e arritur të dalësh këto ditë? Në Kosovë? Po. Do kemi të shtunën në një ekskursion, akoma nuk e di në qëfar vëndi do shkojmë, por... Po, besoj që do t'ju dërgoj në vendet bukra, sepse kemi shumë vendet bukra këtu në Kosovë. Vetëm duhet t'jep një mundësi. Jam i sigurt se do të jetë një vend të bukur, se do të jetë një vend i bukur. Gëzon që mendoni kështu. Po, Svetoslav, ke vizitu vendet tjera të Kosovës përveç Prishtinës, me që e thamë është hera e dy që ju jeni këtu? Unë kam vizituar vetëm Prizren. Kam qenë në tje njëherë. Për një ditë, vitin e kaluar, kishim një ekskurzion atje dhe më pëlqeu shumë qyteti.
sepse është kjo qytet ka një shpirt që është balkanik. Edhe për mua ishte një mundësi të çmuar. Po njerëzit që ke takuar në Kosovë, miqësi që po besoj ke bërë në këto dy herë që ke pasur mundësi të vini këtu, të kanë ndryshu mendimin që ke pasur para se të vijë në Kosovë për vendin tonë? Unë më parë nuk kam dëgjuar sa shumë për Kosovë, vetëm unë dje që Kosovë ka pavarësi, është një shtet të vogël, por kur unë erdhë këtu, më pëlqeu shumë dhe njerëzit janë shumë mirë. Çfarë do t'ju thoni atyre që do t'ju pyesin në Bullgari për të ktheheni për Kosovën? Çfarë do t'ju thoni? Jam shumë kurioztare të di. Po, ishte diçka e çuditshme, ishte diçka shumë interesante për njerëzit në Bullgari. Sepse është Kosova nuk është diçka tani nuk është diçka shumë të njohur. E kuptoj? Po. Dhe për mu ishte një mundësi të takoj njerëzit këtu. Dhe pra do të thuash fjalë të mira për ne. Po. Ishte shumë mirë për mu. Po Vladimiri? Mendoj se edhe unë do të bëj, do të flas gjëra të mira, por akoma jam ditën e tretë në Kosovë dhe nuk njoh aq mirë vendin dhe njerëzit, por jam i sigurt se nuk se do të rri i kënaqur deri në fund. Mirë, gjitha këto fjalë që thatë, po besoj që po më bëjnë në fakt të bindem që përsëri do t'ju kemi në Kosovë, pse jo, në edicionin e 39 të seminarit. Por, unë shpresoj që unë do të vi këtu përsëri dhe unë besoj, sepse për mua është një mundësi të çmuar, sepse unë bletë shumë gjëra për tezën time. Të doktoraturës cilë njeri po, të e për. Po. Po, Vladimiri? Edhe unë shpresoj se do të vi këtu më shumë herë, sepse më pëlqen shumë ky seminar. Mirë, unë po ju them që nëse vini përsëri në Kosovë, ne bashkë me ekipin e televizionit tonë, me kënaqësi do t'ju merrnim që t'ju prezentojmë ca vende pakës më të fshehta të Kosovës që po besoj do të ndronin mendimin edhe më shumë për vendin tonë. Dëgjohet shumë mirë dhe shumë interesant dhe faleminderit shumë për ofertën. Të lutem. Ne mundohemi që Kosovën ta prezentojmë më së miri si është e mundur, natyrisht duke mos i ikë asnjë realitetit, po të paktën të ndrojmë këtë imazhin që keni pasur ju si të ri e shumë të tjerë që nuk kanë qenë ende këtu. Faleminderit shumë që ishit sot këtu me ne. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë pramiç, pa dhe mundësi që edhe ju bashkë me ne të njëshi me dy të rinj nga Bullgaria, të cilët studiojnë dhe njohin gjuhën shqipe. Dhe mira e gjithë kësaj është që seminari i gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare, vetë gjuha shqipe, është ajo që i ka bërë këta të rinj ta njohin nga afër, jo vetëm gjuhën, jo vetëm kulturën, por gjithë vendin tonë, banorët tonë, dhe në këtë mënyrë të ndryshoj ai mendimi që për fat të keq nuk është pozitiv gjithandej botës për ne si popull. Do të vazhdojmë tutje me një blok të shkurtër marketingu për të kthyer më pas me të tjera materiale, të cilat kemi përgatitur për ju. Unë po besoj që jeni duke kaluar momente të këndshme, kështu që shoqëroni edhe më tej me ne.